Gërmadhat e objektit fetar Namazrahu gjenden në fshatin Buzez, rajoni Opojës, në komunën e Dragashit, rrethohet me varrezat e fshatit. Namazrahu i takon grupit e namazraheve të ndërtuar për faljen e namazit të përbashkët për disa fshatra në rajon. Për këtë arsye, është ndërtuar pran rrugës që lidh fshatrat e rajonit të Opojës, konkretisht në të majtë të rrugës Buzez-Bresan. Supozohet që ushtria otomane ka dëpërtuar në këto treva në shekullin e 16 nga ana e Tetovës dhe gjatë pushtimit të Zinoves dhe ka ndërtuar këtë objekt. Për historinë dhe për vlerën e namazgjau të Bezezit, na refeje dhe historiani Muharrem Qafleshi, i cili ka lindur dhe është rritur në trojet e Dragashit. Namazgjau daton këtë thomë me përgjësit plot para vitit 1530. Për arsye se Mehmet Kuklibegovi, cili ka qenë shëndimtari i parë në trevën e Opojës, po jo vetëm në trevën e Opojës, në Mazhar, më ndodhë që ka qenë deri në Bosnë dhe Hercegovinë, a i kishtë ndërtuar gjamin e parë në vitin 1530, ndërsa para këti viti, falja namazit është be pikrish në këtë vend, e cilë që quët namazgja, që ka prijardën pre persishtës, pre tokë fjalëshit namaz, që do të të falje, dhe gja, që do të të ambient i ashtëm, ose mejdan, ose natyre hapur, që do të të falja namazit në natyre të hapur. Në këtë ko, në këto troja, në këtë trev etnografike, kishte filluar konvertimi i krishterizmit në islam. Dhe pjesa më e madhe e kësaj popullate kishte përshafuar do të të islamin, dhe për gjithë këtyre fshatrave kanë ardhur dhe kanë falur namazin. Pjesa e bukur e namazgjahut është se është i ndërtuar në mes të një hapësire në formë gjysmëkodre dhe është i rrethuar me drunjë të gjatë të cilët i japin dhe një pamje të bukur kësaj pjese. Sipas historianit Qafleshi, ka një legjendë për arsyen pse këta drunjë e rrethojnë namazgjahun. Është interesant pikrisht në këtë librin e Stara Serbia të Jastrebovit, shkruan se plepat, do thot me qenë se është ndërtuar me një kodër elipsoide, ku rritët druni i plepit që të regon civilizimin, civilizimin e kësha jone. Për çka lidh me plepin, me drurin e plepit, Jastrebovit civilizimin, unë nuk e kom qartë. Kjo është një objekt me një vlerë tjarë zakonshme trashëgimisht kulturore, për arsyese. Në tërë Balkanin jonë vetëm 4 objekte. Në Opoj, në Prizren, në Bosnë dhe Hercegovinë dhe në Maqedoninë. Ndërsa në vendet tjera islamike, të cilët e kanë përfaqësuar fenë islame, janë ndërtuar mesxhidët. Mesxhidi do thotë është objekt i mbulur, po pa minare, do thotë nuk kanë mund ta thirrën ezanin. Për këtë arsye, si objektet të rralla të trashëgimisë kulturore, e kanë edhe një rëndësi dhe vlerë të jashtëzakonshme. Dhe pikrisht me qenë se CVB ka bashkëpunuar prej ditës së parë të këtë projekt për dhënien e prioriteteve të cilat duhet të konservohen dhe të ndërtohen, i kam dhënë pikë së pari këtij, i kam dhënë një prioritet, për arsye se është një rëndësi të jashtëzakonshme, edhe mendoj që këtu do të kthehet, do thotë, falja namazit, mos në mënyrë të rregullt, në mënyrë simbolike për bajram, dhe një herit si pas mendjes time si historian, me qenë se festa e verzës është me originalja në Opoj dhe në Elbasan, që mund të bëjmë edhe kremtimin e festës e verzës dhe t'ja rikëthim dhe të traditën e dikushme të këti objektit të rëndësishëm të kulturës. Namazgjahu ka planime trikatrore, të ndërtuara me mure prej materialit vendor gur lumor, me trashësi 70 cm, të ngritur në nivel për 65 cm. Minarja e mbetur e namazgjahut gjendet në anën e djathtë të murit të mirabit në lartësi 3.5 m dhe është ndërtuar me gur shtufe. Pjesa e mbetur e murit të mirabit është e lartë 1.25 m prej dyshemes së plates. Objekt që është trujt në mënyrë original, që i paprekshëm, ka qenë ky. Do thotë ky ka shpëtuar dhëmbët të kohës. Këtu, kjo pjesë quhet hybja, që do thotë këtu hoxha ka thirrë rezonin, dhe mandej ka kaluar me këtë
ku ka mbajtë dersë ose ligjërata për besimtarët islam. Do thotë këtu ka qenë Mezhimi dhe Hoxha, ndërsa në pjesën tjetër kanë qenë besimtarë të tjerë të cilët e kanë bërë falin në namazit. Është karakteristikë se guri, këj quhet një gur shtuk, prodhohet në një fshat të rëndës i cili është balt, mirë për kur e preshish dhe thahat e jep këtë loj guri, do thotë gur shtuk. Mërgjise, do thotë si pas që ati Jastrebovit, thotë që këta gur me metë Kuklibegu i ka marrë prej kishave dhe i ka vendosë këtu, për arsye se nuk gjindet. A nuk është të vërtet, për arsye se edhe minarja e fshatit Bresan është i ndërtuet prej shtupës, për edhe e fshatit Plav, edhe këta gur prodhohen, do thotë, është prodhim vendorë. Namazgjahu i Dragashit është restauruar në vitin 2014, i financuar nga Ministria e Kulturës, Rinis dhe Sportit dhe Kuvendit Komunal të Dragashit, ndërsa është implementuar nga Organizata Trashëgimia Kulturore Pakofi, Dega në Kosovë. E për fazat e restaurimit dhe mënyrën e konservimit na foli arkitekti i këti projekti, Senat Haliti. Pas finalizimit të fazës parë, kur jenë eliminu këto rezise për monumentin, është bo konservimi i lokalitetit edhe gjithashtu është punu në infrastrukturë ose në qasjen prej rrugës kryesore dheri të monumenti. është bo shtrimi i shtegut, furnizimi me ndryshim, shenzimi, ashtu që me ja ulecu vizitorve edhe qasjen po edhe identifikimin e njoftimin lidhën me sajtin. Haliti theksoj se i gjithë projekte është realizuar komplet nga kapacitetet vendore, dhe kjo shijet si kontribut për zhvillimin ekonomik. Në fazën e dytë, është nështëta me interes me e përmend, një dimenzion përtej teknik për projektin, është aspekti social gjatë procesit të hartimit projektit të konservimit, është konsultu komuniteti lokal. Qasja ka qenë bajagi konservatore në aspekt të konservimit, për shkak edhe të mungesës dokumentacionit, është vendosë që mos shkohet me rindërtim të tansishëm, po shkohet deri në ato nivele për cilat ka pas informacion. Është prej atyne projekteve dhe atyne punve ku komplet puna është realizu me kapacitete vendore, dhe me tonë e gjithë ekspertiza ka qenë vendore, tu fillu prej artimit projektit e deri në ekzekutimin e punve. Punët jenë realizu prej njerëzve lokal të rajonit, materialit jenë gjitha lokale, edhe prej perspektivës tonë si organizat, këtë qasë e shojmë si një kontribut për zhvillim ekonomik. Namazgjahu është njëri ndër monumentet më rëndësi të veçantë historike, si monumenti i parë i kultit islam, i ndërtuar në rajonin e Opojës, ka vlerë shoqërore sepse ka shërbyer për faljen e namazit të komunitetit islam në rajonin e Opojës dhe ka vlerë rariteti, sepse është namazgjahu i dytë më radhë në Kosovë, pas namazgjahut të Prizrenit.